Atëherë, sot përballë pasqyrës kam një personazh shumë simpatik. Ai është Seo. Seo, faleminderit që pranove ftesën. Seo, faleminderit që pranove ftesën. O Seo, faleminderit që pranove ftesën. A çfarë të bëjmë tash? Jo, thua faleminderit që më ftuat në këtë rast. Megjithatë, Seo, do doja të dija kur ndodhi që ti u bëre kaq inteligjent dhe kaq simpatik. Vite përpara. Është produkti i familjes. Vite. Kur ka ndodhur? Diku ke 52 vjet përpara. Çam kujtove. Çfarë të kujtova? Si kohët atëherë. Dila me mami Sean edhe me babi Sean unë, edhe në përparë që kështu e ke parasysh, me karrocë me vete, me krevate, me këto gjëra me vete, edhe bab rashën pastaj. Më pre filmi aty. Të pëlqen vetja kur del përpara pasqyrës? Para pasqyrës? Unë nuk di ta shpjegoj kështu me fjalë të mëdha si flisni ju, pa unë jam shumë i lumtur. Cila është motoja jote në jetë? Jeto dhe lëri tjerë të jetojnë. Ti Seo, kam përshtypjen ke një shpirt shumë artistik. Bën poezi ti, shkruan poezi? Nga fakve, shiko, turi e këti, ja? Po. Do dhe qik frymëzim kja, nuk është kaq kështu domethënë. Edhe çfarë poezie ke shkruar ti që mban si më të mirën tënden? Po tash se më vune dhe qik shumë pozit se kam dhe emocion, po. Kam pas ditë një më përpara, edhe ai thoshi këto vargjet. Natën të afrova nga dalë, kur ti flije flot ëndje. Për këdhela trupin tënd si ngjall, kur ti papritur fënde. Këtë e ke realizuar vetë si poezi? E kam realizuar, se nga që na ndodhi dhe e puthje më të që të thash atëherë, edhe normalisht do t'i bëjon sa vargje që s'kishte kuptim pastaj. Çfarë marrëdhënie ke ti me babin tënd? Babi ka fut. Ka vdekur? Po. E vuan humbjen e ti? Vënde. Nise. Po raporti me mamin? Raporti me mamin e kam shkëlqyer. Çfarë të pëlqen më shumë tek ajo? Dhe që ta ka trashëguar ty? Më pëlqen se mami është vetvetja, edhe bën shumë ëmbëlsira për mua. Çfarë ëmbëlsira është bën? Bën 2 leçe, bën tartë me fruta, bën kadayif, edhe këto si ka kjo tjetra, turtë. Sa vjeç ka lindur mami ty? Ka qenë nduket 56. E mban mend ti kur ke lindur? Po, e mbaj mend, ka qenë... Si ka qenë? Po, ja ta them. Ka qenë një kohë ftohtë, dinte borë, ishte ngritës domethënë, nuk ishte drita edhe ishte gusht. Seo, do doja të dija, cili është mendimi yt për sa i përket problemit të madh që po vuajmë tani ne, që është divorci? Divorci me thëmë drejtën është shumë i rëndësishëm, se edhe për këto ditë e ftohta tash që po jetojmë domethënë, edhe unë kur jap makinës, se unë kam makinë me timon nga kështu angles domethënë, e vet divorcin ty ke treshi, edhe unë ngrofen kohën nga fosh. Të qifi. Të pëlqen divorci? Është i ngrohtë. Seo, çfarë shef ti tani në këto momente përballë pasqyrës? Atyra. Po, urdhro. Këtë shkime? Jetimo, reflektimi yt. Une? Po. Po unë e di veten vjëmp. Jo. E di veten parrudha. Unë e di veten me si bëjqell. Jo, ky e ti, Seo, ja, ai që shef përballë pasqyrës. Kja une. Që të vërën të shi? Tani do dua që ti thuash diçka Seo si ke përballë teje. Seo, ti rrofsh, të vov dita e një, ti qeke shumë i veçantë,
e ty të plotësofshin gjitha dëshirat e tua, edhe u zbukurofsh sa më shumë këtë vit që vje, 2032 domethënë. Çfarë do ju urosh gjithë shqiptarëve, Seo? Paqiu, Shqipëria, auguri, paqiu. Ishte një kënaqësi që sot në Oktapod kisha një personazh mjaft simpatik, një njeri me shpirt të bukur, siç është Seo. Iki të shenë. Atëra! Atër! Hajde më zirë që kneva, se s'di me dalur! Atëra! Oma! Oma! Nga dalur këtu më!